O mjeshta. O fermeri numër 1. Hajde se reagon. Tea. Mirëmëngjes. Bonjour. Ragongo. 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 Kjo se shajonë. Gloria. Mirëmëngjes. Ragongo. Ragongo me shku tek lopët. Mirëmëngjes, bebici. A jesë ju? Ok. Renis. Gjesë lajnë. Ragongo. Ragongo. Gjesë. Ha? Vishu i arë plako, ha? Mirë më gjesë, shpirti. U arroa, do t'i thje me... me grupin tonë. Ja, shë. Po, flasim pas trapo, a trapo ko. Mos. Mos. Ja, do ikë se ti ndroj unë. Ikë. Ikë se ti ndroj unë. Fuck. A ty bët ajo? Ha? Letër. A ty bët ajo? A ty bët ajo? Gose keqe. Bëri sa bëri. Ma fort, zoi.
Mm-hmm.